ëmbëlsohemi, sepse mysafirja që e kam të ftuar do të na përgatit një ëmbëlsirë. Ekstremi që thot se gratë e kanë vendin në kuzhinë, edhe ekstremi që thot se gratë nuk e kanë vendin në kuzhinë. Kur kom shku te dajt, se e ke hap derën, ka ardhë era e bukës së nxehtë, që gjyshja nuk e ka pjek në furrë, po e ka pjek me saç. Në një periudhë caktume të jetës, unë kom mendu mos jemi gjynah. Se dorën n'zemër, krejt kanë pyet, a s'ke vlla. Hajt, ishalla Zoti ju fal një vlla, s'keni çka me bo. E lu një rol shumë të madh fakti që e ke në krah një burrë që është shumë mbështetës, një burrë që të shtyn përpara, edhe unë gjithmonë them se ka dhe burra të mirë në këtë shoqëri. Ideja është që ta rritje një djalë, për të cilin një nanë tjetër, që po e rrit një vajzë, nuk do të ketë shqetësime se si do ja trajtoj vajzën. Djali im do e doj, do e respektoj dhe do e trajtoj më së miri në botë. Magje, të dielën në ora 10.